Në lidhje me protestat që po zhvillohen në vendin tonë prej 9 ditësh, ka reaguar dhe Konferenca i Peshqorë e Shqipërisë në një reagim për mediat. Konferenca i Peshqorë e Shqipërisë thekson se zëri i njerëzve duhet dëgjohet dhe të lexohet. Në deklaratën e plot thuhet: Konferenca i Peshqorë e Shqipërisë po ndjek me kujdes zhvillime shoqërore në vendin tonë, veçanërisht protestat që po zhvillohen në qytetin e Tiranës, në qytetet e tjera të Shqipërisë e në diasporë. Shkak për këto protesta kanë qenë disa projekte që prekin zonat terrore të mbrojtura apo kundërthuan problemet e pronësisë për ndërtuar në to objekte që synojnë zhvillimin e turizmit elitar. Nga ana jonë si i peshqvi të Kishës Katolike, vlerësojmë se çdo zhvillim i vendit duhet të ketë parasysh mbrojtjen e ambientit, por dhe respektimin e pronës së gjithkujt. Papa Francesku në letrën e tij enciklike Laudato Si thot: parashikimi i impaktit ambiental të sipërmarrjeve të projekteve kërkon procese politike transparente dhe që i nënshtrojnë dialogut, ndërsa korrupsioni që fsheh impaktin e vërtet ambiental të një projekti në këmbim të favoreve shpesh çon drejt marrëveshjeve të paqarta që ikin detyrimit për të informuar dhe një debat të thëdhuar. Në këtë kuptim, vlerësimi, konsultimi dhe përfshirja e komuniteteve lokale që jetojnë aty dhe agjencive që merren mbrojtjen e ambientit është me sidomosdoshëm. Për ne kjo gjë quhet zhvillim integral që duhet të marrë parasysh të gjithë dimensionet e jetës njerëzore, si ato individuale ashtu dhe ato komunitare. Sikurse thoshte Shën Pali 6, ky zhvillim duhet të përfshijë të gjithë njerëzit dhe krejt njeriu. Kjo është pjesë e doktrinës shoqërore të Kishës dhe ne ftojmë që çdo projekt zhvillimi të bëhet duke marrë parasysh jo vetëm krijimin e strukturave si qëllim në vetvete, por të ketë në qendër njeriu me nevojët dhe të drejtat e tij private dhe komunitare. Protestat e këtyre ditëve dhe pjesëmarrja shumë të rinjve dhe familjeve në to kanë nxjerrë në pa edhe një pakënaqësi në sistemin politik aktual. Kjo pakënaqësi është vërejtur në pjesëmarrje dhe në artikulimin e shumë protestuesve. Kisha nuk ka për detyrë të gjejë zgjidhje, por të orientojë ndërgjegjet. Ne jemi të bindur se zëri i njerëzve duhet dëgjohet dhe të lexohet. I takon politikës të gjejë zgjidhje brenda kuadrit politik dhe demokratik. Këto janë rregullat e demokracisë europiane, ku ne aspirojmë të shkojmë. Nuk mund të injorohet zëri i shumë njerëzve që kanë të vetmin agjend mirëqenien e familjes të tyre dhe të shoqërisë e që shprehin pakënaqësinë për veprimin apo mosveprimin e politikës. Zëri të gjithëve duhet dëgjohet dhe të vlerësohet me kujdes e respekt nga ana politikës, e qeverisë dhe opozitës. Ne ftojmë përfaqësuesit e politikës që të zgjidhin tërheqjen e dialogut, të japin përgjigjet e duhura dhe qytetarëve të thjeshtë të popullit tonë që kërkojnë të mos anashkalohen, të dëgjojnë zërin të rinjve që kanë drejtën të ndërtojnë jetën e tyre këtu, pa ju nënshtruar fatalisht humbjes të shpresës dhe rrugës së emigrimit, plagë e cila në vitet e fundit ka emrin shpopullim i vendit. Ne i lutemi hyjt për popullin tonë, për politikën dhe për të gjithë njerëzit, vullnet mirë të këtij vendi që të gjejnë bashkë me rrugën e dialogut politik dhe shoqëror edhe zgjedhjet e duhura brenda korniza politike dhe demokracisë të një vendi që ka si synim integrimin evropian. Zoti Bekov Shqipërinë, Konferenca e Peshqorë e Shqipërisë.